Një shi e rëmbyeshëm që kapi të premte në mbrëmje komunin e Dolnenit, në afërsitë prej Lejpit, ka bërë shumë dëme. Mbi 30 shtëpi u përmbytën. Afro 500 hektar tokë të mbjellë me duhan dhe grur, si dhe biznese familjare, pësuan pothuajse tërësisht. Përmbyetjet u shkaktuan nga dalja e lumit sa zhdeva nga shtrati. Më të dëmtuarit llogaritën të jenë banorët e fshatit Lazhan. Mirsa Trnovoshin nga ky fshat edhe 2 ditë pas fatkeqësisë po sanon biznesin e tij, i cili po friksohet se do të bankrotoj nëse nuk gjen ndihmë urgjente. Poplavat e sidis si za brzo vreme. Për 10 minuta, uji i theju të gjitha dritarët dhe hyrin brenda, bëri dëme të mëdha, duke dëmtuar të gjitha produktet dhe pajisjet që ndodheshin në lokal. Shumë njerëz u afruan për të na ndihmuar. U drejtuam edhe te zjarfiksit, ata intervenuan me vonesë, por na ndihmuan bashkëtarët që së bashku me ta deri në mëngjes kemi hequr ujë nga lokali. Çdo ditë mbi 100 njerëz na ndihmojnë. Ne jemi shumë të dëmtuar dhe kërkojmë nga qeveria të na ndihmojë me mjete financiare. Por është i lumtur që i shpëtuan dy anëtarët e familjes, të cilët mezi dolën nga podrumi i shtëpisë kur u nisi të hinë në shtëpi. Pa zamaci. Babai dhe vëllai hynë që të shpëtojnë ndonjë dokument, por ishte shpejt. Për fat të mirë i shpëtuam, por ndryshe do të mbeteshin këtu. Ishte situatë e rrezikshme. Është një fotografi mjaft e trishtueshme dhe shpresoj që askujt mos t'i ndodh. Vëllai i tij tregon se uji që ka hyrë në lokal ka arritur lartësinë mbi 2 metrave. Uji ishte jashtë edhe vetë, diku rreth 2.2 metra. 2.7 metra është marketi i lartë, 2.2 metra kishte ujë, nga tjetëri ishte i mbushur me ujë. Pronarët e këtij biznesi që llogaritet si më i malli në këtë rrethin, thonë se janë dëmtuar për të paktën 150.000 euro, sa u doli malli i regjistruar si i pavlerë pas përmbyetjes. Të dëmtuara ka pasur edhe shumë shtëpi, ndërto edhe shtëpia e Mitko Najdovskit nga Lozhani. Ai tani më ka nxjerr ujin jashtë, por shenjat nga vërshimet ende mund të vërehen. Kjo është hera e tretë tash në një periudhë disa vjeçare që ndodh që lumi të dal nga shtrati. Deri tash nuk ka hyrë në përshtëpi, por ka bërë dëme të vogla, rrugëve, fushës, oborrave e tjerë. Deri sa nuk zgjidhet çështja e shtratit të lumit, ne jemi të ekspozuar në rreziqe më të mëdha. Sipas banorëve, fajin për përmbytjet e kanë komuna dhe institucione mirëmbajtjes i lumit. Kryetari i komunës së Dolnenit, Boshe Miloshevski, thotë se për dëme do të kërkojnë ndihmën e qeverisë dhe presë se kjo autoritet t'i ndihmojë për të kompensuar të prekurit nga vërshimet. Ne përballemi me një problem me uzurpimin e vendit të shtetit. Janë ndërtuar disa shtëpi të zënë toka s'ka i lumit, janë ndërtuar edhe disa mure mbështetëse. Kështu shtrati i lumit nga 20 metra u ngushtua në 5 metra. Kështu që ky problem është serioz dhe tani më po mendojmë se si të zgjidhet ky problem. Bëhet fjalë për kilometra të tërë shtrat, ka nevojë për shumë mjete, ndërsa komuna Dolneni nuk është në mundësi që për një herë të sigurojë të gjitha këto mjete. Përveç Lozhanit, dëme kanë vuajtur edhe banorët e fshatrave Dobresht, Zhitosh, Koshin, Repotov e tjerë. Dhe përveç shtëpive, u janë dëmtuar edhe shumë fusha me dohan dhe grur, gjithsesi mbi 500 hektar. Në total, kjo komunë llogaritet e dëmtuar për mbi 1 milion euro nga stuhia së premtes. Kryetari i komunës i fton të gjithë ata që kanë pësuar dëme që t'i raportojnë ato pranë komisionit gjegjës deri të premten e ardhshme.